DJPM dhe Sara Berisha janë dy prej çifteve më të dashura për publikun. Dyshja u bën bashkë gjatë aventurës në Big Brother dhe kanë vijuar romancën e tyre edhe pas daljes nga shtëpia VIP. Por së fundmi, DJPM është kritikuar dhe ka dëgjuar komente të ndryshme. Shkak është bërë ky veprim. Si që shikuat, a i ka bërë Sarës shakan e famshme të propozimit. DJPM ju ullë në gjunjë Sarës dhe për para i vuri kutin. Por, ishte bosh. No. Sara duket se e kaloi me sportivitet këtë situatë. Megjithatë, fansave u ka bërë përshtypje veprimi i PM dhe kanë kërkuar nga ai shpjegim për prapaskinat nëse u nervozua Sara. Përderisa Sara e ka ditur paraprakisht të bëj shaka dhe përderisa e ka postuar vetë, nuk ka vend për nervozizëm e as nuk do të ketë kurrë. Edhe kur ti propozoj, zbesoj që do e hedh videon me plot fotot të tjera bashk, por do e hedhim si video të veçant. Kështu që jam i lumtur që kam një person që i kupton shakat, sepse për ndryshe, jeta do të ishte negativitet. Nëse i propozoj ndo njëherë, zdo e bëj diku ku ti marrë vëmendjet të tjerve, e aq më pak në dasmën e shokut tim të ngushtë, sqaroi DJPM. Por nga përgjigja e PM mësojmë dy gjëra. E para, që Sara e paska ditur fillimi shakan. Dhe e dyta, DJPM pas ka ndërmend t'i propozoj Sarës, por kësa here, prej vërteti. Oh my